Heidi Baci merr dhuratat më të bukura nga fansat e tyre. E kushtaj që Romeo dhe Heidi nuk kanë fansat më të bukur e më të mirë, janë gabim, sepse ato tashmë duket që kanë fansat më të mirë në gjithë botën, pasi jo vetëm që i mbështesin, por edhe mundohen që her pas here ti surprizojnë me ndonjë dhuratë të bukur. Në këtë rast Romeo dhe Heidi janë surprizuar me disa buqeta me lule, korniza dhe albume me momentet e tyre më të bukura, ashtu si brenda dhe jashtë Big Brother. Heidi është ndjerë emocionuar dhe falendëruese kundrejt të gjithë atyre që e kanë mbështetur.